Të nderuar shikues, ne vazhdojmë këtë transmetim të drejtë për drejtë. Doja të futesha në knuta të mbetura deri në orën 8 për të diskutuar atë çka e ceku pak më herët zoti gazetari Lulzim Mulliqi. Doja të shkoja ke zoti Camaj. Zoti Camaj, çështja e Ballkanit, për të cilën ne jemi te jetë ndjeshëm, apo më sakt, qasja e presidentit Trump dhe e zëvendës presidentes Harris ndaj dialogut Kosovë-Serbi. Ju si e shihni në këto çaste atë? Se pas gjitha gjasave Pennsylvania vetëm ju la Trumpit, dhe më thënë, deklarua fitues në Pennsylvania, dhe më thënë, është një hap ma afer finalizimit të këtimit në shtëpinë e barëm, i prap një një zërë që shumë nuk kanë pas as perceptim se do të ndohë, pra Trumpit do këthejt se pas gjitha gjasave në shtëpinë e barëm. Sa i përket relacioni, sa i përket rëthanave tonë, atje në vendlinë, në Shqipëri, në Kosovë, ne vlerësojmë që pavarësisht se cili do të ishte në shtëpinë e bardhë, situata e shqiptarëve nuk do të ndryshojnë, nëse ndryshon do të ndryshojnë vetëm për të mirë. Ashtu e kemë ne një farë piknisi, edhe ashtu duhem të besojmë, edhe ashtu do të punojmë, edhe vazhdojmë si federat, po edhe si mërgat me kontaktet, me mirë që kemi ne këtu në dispozicion, edhe me shtëpinë e bardhë, po edhe me senatin, edhe me kongresin, edhe me departamentin e shtetit, që ne shmojnë vetën që jemi partnerit i në këndrejtim. Pra, në gjithë se ka pas shumë retorik, shumë shqetsime, shumë biseda se me këtimin e Trumpit të të këthejnë mrapa, ne nuk e di se kemë një arritje maushtore në këtë 2-3 vitet e fundit, e thëmë këtë me keqardje, sepse kemi parë një stagnim, mund të thohet një hapë për para dy mrapa në zjeljen e probleme, në zjeljen e qëndrushme, cila premton një siguri, premton një ardhme më të mirë, jo vetëm për Kosovën, por për gjithë rajonin, dhe unë besoj që ardhja Trumpit në pozit të prezidentit, besoj që do të freskoj këtë diskutim, do të venjë më në paset se duke i parë dhe gjenim gjithanlej që nga Ukraina me Rusi, në Rusi, për në edhe tjera vendit të cilat... Pra, ju mendoni, zotit Camaj, që presidenti Trump në rase do të rizgjidhet, do të dinamizoj më shumë qëndrimin dhe qasjen amerikane ndaj Balkanit për ta zgjidhur përfundimisht konfliktin mes Kosovës dhe Serbis, duke qënë se gjatë administratës së presidentit Biden, ndonë se kemi patur emisar të posaçëm nga departamenti i shtetit, duke cikur ka vazhduar ajo status quo, dhe violinë linë e parë ka qenë bashkimi Europian. E vërtet. Ne, e kysht për këtë, ne nuk kemi parë një ndryshim pozitiv, ma të epër një status quo, ma të epër një këthim mrapa në ato që janë bërëzimet në kohën gjatë Trumpit, dhe besoj që një freskim, një shikim i ri, dhe fakti që ai para prakish, para se alergu në vitin 2019, në sadim, ka pas një inisiativ dhe cilin një pruni edhe, atëherë kryeministrin dhe hotin dhe vuqis në një tryës, dhe në fakt të ishte pranimi, në fakt se kur para Trumpit të dy ishin shtete që e kërkon dhe në fakt të njohin e Kosovës, me gjithë nështë ajo shtë në direkte, por besoj që këtimi Trumpit dhe tjetë një freskim, dhe tjetë një ndryshim në politikat e më dhe Amerikës me Kosovën, por besoj që a ndryshim dhe tjetë pozitiv dhe të tjapë rezultatet e cilat dhe tjenë mas që ndryshme, dhe besoj që këtë ne, jo vetën Kosovës, për gjithë rajonit e ka për nevoj, sepse duhet të gjajmë njërë që të funksionojnë, që të kemi një të ardhme, jo vetën për ne, naturisht për mjërë tonë, por jemi pjesë ati rajonit dhe Trump i sheh këtë si një solucion i përbashkë në këtë drejtim e ka folur herë pasere dhe besoj që nëse i përbahet këtyre principe dhe besoj që do të kemi një solucion shumë ma qëndrushëm dhe ma pozitiv për gjithë shqiptarët, por dhe për gjithë rajonin.